Të nderuar shikues, mirëmbrëma për gjithë me Harbi Alien, ju ftojmë të ndiqni edicionin qendror informativ në News 24. Përshëndetje shikues, do të jem me kolegen Nisida Tufa, më parë ju njohim me titujt kryesor të këtij edicioni. Kuvendi miratoi pa dakordësinë e opozitës pikat e rendit të ditës, ndërsa të djathtët qëndruan para foltores, por sërish kreu të opozitës, i cili u përjashtua nga seanca, nuk ju dha fjala nga Ruçi. Pas seancës, Basha deklaroi se nëse kuvendi do të vijojë me sjellje diktatoriale, atëherë opozitës i linde drejta t'i kërkojë popullit të marrë në dorë parlamentin. Ngritja e Komisionit për Reformën Zgjedhore u bë shkak për ndërprerjen e përsëritur të seancës plenare. Kjo pasi deputetët e majt ranë dakord që diskutimi për këtë komision të shtyhet, ndërsa opozita e kundërshtoi vendimin. Policia e Elbasanit bën të ditur se ka arrestuar 31 vjeçarin Enea Bekteshi, i cili ishte në drejtimin e mjetit të blinduar Audi që goditi mjetin e zëvendës drejtorit të policisë së Elbasanit Gjergjo Shafi. Ish kryeministri Berisha deklaroi për gazetarët jashtë parlamentit se ajo që ndodhi në Elbasan nuk është asgjë përpara situatës kriminale në Shkodër, ku sipas tij biznesmenët po largohen për shkak të presioneve nga krimi. Dy zyrtarë të ambasadës Shteteve të Bashkuara në Tiranë sqarojnë publikun për kujdesin që duhet të tregohet gjatë aplikimit për llotarinë amerikane. Ata vënë theksin kualifikimin që aplikanti duhet të ketë në arsim në mënyrë që të mund të sigurojë një punë në Shtetet e Bashkuara. Britaniku me origjinë japoneze, Kazuo Ishiguro, u shpall sot fituesi i çmimit Nobel për letërsinë. Do që titujt kryesor të edicionit Lajmeve vijojmë mëngjesisht. Kuvendi miratoi pa dakordësinë e opozitës pikat e rendit të ditës, ndërsa të djathtët qëndruan para foltores, por sërish kreu të opozitës, i cili u përjashtua nga seanca, nuk ju dha fjala nga Ruçi. Pas seancës, Basha deklaroi se nëse kuvendi do të vijojë me sjellje diktatoriale, atëherë opozitës i linde drejta t'i kërkojë popullit të marrë në dorë parlamentin. Javën e kaluar, Edi Rama i preu zërin dhe figurën parlamentit. Sot urdhëroi Ministrin e Sigurimit të Shtetit të aplikonte format e diktaturës komuniste për të mbyllur gojën opozitës. Parlamenti është vendi ku opozita ushtron drejtën e saj të patjetërsueshme për debat dhe për fjalën e lirë. Nëse kjo e drejtë shkelet, nëse rregulloria e parlamentit shkelet, sepse Edi Rama dhe Gramoz Ruçi kanë frikë të përballen me të vërtetën e Shqipërisë në thundrën e krimit të bërë njësh me Edi Ramën dhe me Gramoz Ruçin, atëherë ora e këtij parlamenti merr fund shumë shpejt. Meqenëse këtë parlament vendoset të rikthehet edhe një herë regjimi diktatorial që për 50 vite ndaloi mendimin ndryshe dhe ekzekutoi në gjitha format dhe mënyrat opozitën dhe mendimin kundër, atëherë ka ardhur koha, themi të vërtetën troç, paqja sociale është rrezikuar, bashkë ekzistenca demokratike është rrezikuar dhe opozitës i lind jo vetëm me drejta, por detyrimi t'i bëjnë thirrje shqiptarëve të marrin parlamentin në duart e tyre. Ndërkohë, kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulan Balla tha se Basha u përjashtua pasi shkeli rregulloren dhe ky vendim i kuvendit tregoi se nuk ka deputet veçantë apo superdeputet. Respektimi rregullores dhe parashikimet e neneve 63, 64, 65 rregullores sot u zbatuan ashtu siç parashikohen ndaj kryetarit të Partisë Demokratike, po ato janë të njëjta ndaj çdo deputeti. Ishte një teatr, jo i këndshëm, por sytë e veshëve shqiptarëve, ku shihnin se si ata që bëjnë ligjet, veti shkilin ligjet, ka mbaruar një herë për gjithmonë, dhe sot është rasti më i mirë për t'i thënë çdo deputeti që nuk ka as deputet veçantë, nuk ka as superdeputet, për sa i përket rregullores kuvendit, atu jemi gjithë barabartë. Zoti Basha foli pak më përpara për një thirrje qytetarëve për të marrë në dorë situatën pas kësaj që ndodhi sot. Ju si e komentoni, a e merrni seriozisht këtë thirrje? Nuk e komentoj këtë. E kam dëgjuar shpesh këtë thirrje. Jemi lodhur me këtë thirrje që do të pyesni zoti Basha për këtë. Unë nuk do ta komentoj kurrë zotin Basha. Duhet ju them që Kuvendi i Shqipërisë më në fund po hyn në një bindje që respektimi i rregullores duhet të jetë i njëjtë për gjithë dhe në këtë kontekst asnjë deputet nuk duhet të thyejë rregulloren.
Ngritja e Komisionit për Reformën Zgjedhore u bë shkak për ndërprerjen e përsëritur të punimeve të kuvendit dhe përjashtimin e kreut të opozitës nga seanca. Kjo pasi deputetët e majt ranë dakord që diskutimi për këtë komision të shtyhet, ndërsa opozita e kundërshtoi vendimin. Lulzim Basha u ngrit në foltore dhe nuk lëvizi prej andej derisa Gramoz Ruçi e përjashtoi nga seanca. Në zbatim të nenit 64 dhe 65, si kryetari i kuvendit, jap masën e përjashtimit nga seanca plenare të deputetit Lulzim Basha. Ky i fundit e provoi pari shihen e përjashtimit nga parlamenti në mandatin e ri. Shkak për këtë u bë pushtimi foltores për minuta të tëra. PD kërkoi që në këtë seancë të kishte diskutime për ngritjen e Komisionit të Reformës Zgjedhore, sipas dakordësisë të arritur një ditë më parë në konferencën e kryetarëve. Mirëpo PS e LSI e nxorën atë blluf kur thanë se ishin të papërgatitur për debat, ndaj kërkuan shtyrje për javën e ardhshme. Propozoj që në ora 16 të rifilloj seanca dhe të kemi mundësi që debatojmë. Kërkojmë patjetër kohën që të përgatisim diskutimet, se në rast se grupi parlamentari i PD-s e ka pas dhe ka përgatitur këto diskutime, shumë mirë. Por ne jemi para një situate të papritur dhe mendoj që kjo është një pabarazi. Propozimi minimal është ndalemi këtu në këtë vendim, nuk e miratojmë sot, e miratojmë javën që vjen dhe predispozojmë që të ketë diskutime nga të tërë. Unë bie dakord me propozimin pjesërisht të zotit Vasili, nëse Partia Demokratike do të bëjë debat për këtë çështje, dakord, bëjmë debat për këtë çështje, pika 3 e rendit ditës shtyhet për herës tjetër, ky është propozimi. Atëherë kush është dakord që të shtyhet për seancën tjetër? Shtyhet për seancën tjetër. Votimi i hedhur çoi drejt foltores Lulzim Bashën. Ju keni lepurin bark. S'dini nga t'Albani, se nga njëra ju ka kap Elbasani, nga nga tjetër rruga Elbasanit. Ne kemi propozuar orën 4, nëse ju duhet më shumë kohë përgatiteni, merrni orën 6, është në rendin e ditës, s'mund ta heqësh në rendin e ditës, nga rendi i ditës ti, sepse ka ardhur i papërgatitur. Se kështu i bie që 4 vite të shtysh debatin me një qëllim, ti mbyllësh gojën opozitës. Ne këtë nuk ta lejojmë, Gramoz Ruçi. Kjo s'është mbyllje goje e opozitës, do të ishja dakord të konsiderosh e tillë, në qoftë se unë do të hidhja në votim që të mos kishte diskutim. Koha për proceduri përfundoi dhe Ruçi kërkoi të largohej. Po plotësohet koha 2 minuta që ke pushtuar foltoren, do të marr masa, ulu. Mosbindja e Bashës për të lënë foltoren e detyroi kryeparlamentarit të ndërpriste seancën për 5 minuta. Për pushtim të foltores të tërheq vërejtje zoti Basha sipas rregullores, 5 minuta pushim. Rikthimi e gjeti sërish Bashën në këmbë, me asnjë mendim për t'u larguar që andej, edhe pas vërejtjes së marrë. 5 minuta parlamente e 5 minuta pushim, kështu degradoi parlamenti deri në përjashtimin e Bashës. Kreu i kuvendit me sa duket dëshiron t'i japë edhe një mundësi të fundit demokratëve dhe u caktoi atyre pasditen për të rimbledhur. Përgjatë këtyre orëve, Basha vijoni ngujuar në sallën e parlamentit, me lëshimin e vetëm që të ketë mundësi shplodhjeje, nga qëndrimi në këmbë që ta pres për inisjen e seancës. Fotot e siguruara nga News24 tregojnë se lideri demokrat është ulur krah për krah para ardhësit të tij, i rrethuar nga disa prej deputetëve të grupit. Përplasjet PD, PS kanë vijuar edhe jashtë parlamentit. Spiro Pali u ka kërkuar kolegëve demokrati i thërasin arsyes, ndërkohë që Ali Beaj akuzoi kryetarin e kuvendit se ka mbushur sallën e parlamentit me çimka. Mbajtja penge foltore së parlamentit nga demokratët që kërkojnë debat në nisje të reformës zgjedhore, për socialistët cilësohet si një pretendim për sherr nga partia më e madhe e opozitës. Në emër të majorancës, nënkryetaria e grupit parlamentar të Partisë Socialiste Elisa Spiro Pali i është drejtuar me një apel kolegëve demokrat që t'i rikthehen arsyes dhe të miratojnë komisionin e posaçëm për reformën zgjedhore. Ne erdhëm sot këtu për të votuar komisionin e reformës zgjedhore, siç ata e donin dhe siç e kërkuan. Nuk na e dhanë këtë mundësi, nuk na lanë të votonim, sepse si duket ata nuk kanë ardhur me arsyen serioze për të votuar këtë komision zgjedhor, po kanë ardhur për sherr. I bëjmë thirrje Partisë Demokratike pa diskutim që t'i kthehet arsyes dhe i themi në fund që si duket, kur Perëndia të merr mend, vetëm Perëndia mund të bëj derman. I menjëhershëm ka qenë reagimi i deputetit Partisë Demokratike Enkelejt Ali Beaj. Pas ndërprerjes së seancës së kuvendit, Ali Beaj deklaroi se PD nuk tërhiqet nga kërkesa e saj dhe se nuk do ta lëshojë foltoren. Ali Beaj dënoi vendimin e kreut parlamentit që përjashton kryedemokratin Basha nga seanca plenare. Ne sot kishim të drejtën të diskutonim. Majoranca e papërgatitur në këtë rast
për debatuar me opozitën. Nuk pranojnë. Nuk pranojnë dhe bëjnë këtë skenar, duke përjashtuar pa të drejtë kryetarin e opozitës. Ne do të vazhdojmë sepse ky tempull këtu nuk është një vend ku snajperat e Gramoz Ruçit mund vendosin dhe mund të përjashtojnë dhe të mbyllin gojën opozitës. Ajo kohë ka mbaruar me kohë e me vakt. Opozita do të qëndrojë këtu, do të presim me qetësi të fillojë seanca, kërkojmë të drejtën tonë. Më herët deputetët demokrat debatuan ashpër me kryeparlamentarin Gramoz Ruçi, duke kërkuar me forcë zhvillimin e debatit për reformën zgjedhore, i propozuar prej tyre të mbajë në orën 16. Situata u tensionua edhe më pasi kryedemokrati i përjashtuar Lulzim Basha, bashkë me deputetë të tjerë, vendosën të qëndronin në foltoren e kuvendit. Në pamundësi për vijimin normal, Ruçi vendosi mbylljen për herë të katërt të seancës së kuvendit, ndërsa ftoi deputetët të dhurojnë gjak në ambientet e parlamentit. Policia e Elbasanit bën të ditur se ka arrestuar 31 vjeçarin Enea Bekteshi, i cili ishte në drejtimin e mjetit të blinduar Audi që rreth 2 javë më parë goditi mjetin e zëvendës drejtorit të Policisë e Elbasanit, Gjergjo Shafi. 31 vjeçari njihet si antar i bandës Çela dhe rezulton i përfshirë në disa ngjarje kriminale në këtë qytet. Ndodhi në Elbasan një ngjarje që mori goxha jehon mediatike. Shumë shpejt do të shihni një zinxhir veprimesh të pandërprer të policisë shtetit për të godit organizatat kriminale, për të godit elementet kriminal dhe për të godit të inkriminuarit brenda policisë shtetit. Me njëherë pas kësaj deklarate të kryeministrit Rama, policia njoftoi se e kishte arrestuar drejtuesin e automjetit të blinduar Audi që goditi mjetin e zëvendës drejtorit të Policisë e Elbasanit Gjergjo Shafi gjatë aksionit policor vjeç 2017 në këtë qytet, mbrëmjen e 18 shtatorit. Policia e Elbasanit në bashkëpunim me forcat e ndërhyrjes së shpejtë, si dhe me forcat e posaçme operacionale të policisë së shtetit, arrestuan 31 vjeçarin Enea Bekteshi, i njohur si antar i bandës Çela në Elbasan. Policia dyshon se Bekteshi ishte në drejtimin e mjetit Audi të blinduar, me të cilin goditi mjetin e policisë në lagjen Dyli Haxhire pranë tregut agroushqimor. Pasi goditi mjetin ku ndodhej zëvendës drejtori Policisë e Elbasanit, Audi u fut në ambientet e brendshme të tregut, ku nuk u ndoq më nga policia. Bekteshi u ndalua në Cërik, në banesën e kunatit të tij Alex Populeku, i cili e mbante të fshehur që prej 18 shtatorit. Edhe kunati Bekteshit përfundoi në prangat e policisë, pasi gjatë kontrollit në banesë ju gjet dhe ju sekuestrua një sasi kanabis sativa, si dhe një mjet impret. Policia ka identifikuar edhe personat e tjerë që ishin në Audin e blinduar me Bekteshin mbrëmjen e 18 shtatorit, por nuk i publikon emrat e tyre. Enea Bekteshi nuk është një emër i panjohur për policin. 31 vjeçari rezultoni përfshirë në disa ngjarje kriminale. E para daton në 3 shkurt, e njohur si masakra e Elbasanit, ku 3 persona u vranë dhe 7 të tjerë mbetën të plagosur. Dhe më pas ajo 6 gushtit të këtij viti, ku qëllua me antitank ndaj Hotel Univers në pronësi të familjes Çapja. Gjykata e apelit për krime të rënda caktoi masën e sigurisë arrest me burg për Vladimir Dedjan dhe Ledio Zabeli, të 2 persona të dyshuar si të përfshirë në ngjarjen ku një makinë e blinduar përplasi makinën e zëvendës drejtorit të Policisë së Elbasanit, mbrëmjen e datës 18 shtator në Elbasan. I dyshuari tret, Klement Xhaferi, do të vazhdojë të qëndrojë në masën e arrestit shtëpiak, sikundërse kishte urdhëruar shkalla e parë për të. Natyre rëndojnë akuzat e armëmbajtjes pa leje, trafiku të narkotikëve dhe përkrajjes së autorëve të krimit. Sulmi ndaj policisë në Elbasan ndodhur në derën e tregut agroushqimor, po hetohet nga prokuroria për krime të rënda. Njëherëzi prokuroria ka marrë në dorë edhe një kallëzim të bërë nga biznesmeni Petri Çela ndaj zëvendës drejtorit të policisë në Elbasan, Gjergjo Shafi, si dhe 6 punonjësve të policisë, të cilët i akuzon për shpërdorim detyre dhe kryerje të veprimeve arbitrare. Kryeministri Berisha deklaroi për gazetarët jashtë parlamentit se ajo që ndodhi në Elbasan nuk është asgjë përpara situatës kriminale në Shkodër, ku sipas tij biznesmenët po largohen për shkak të presioneve nga krimi. Duhet të them se ajo që shpërtheu në Elbasan 2 herë në mos 3 më agresive është në Shkodër. Qytet nga i cili po ikin biznesmen,
po i dorëzojnë krimit bizneset, sepse serial killer dhe trafikantët në Shkodër bëjnë ligjin në çdo sekond të 24 orëshit. Vlorën e pat vetë në çkatandisje është. Shqipëria ka një krye të meduzës së krimit organizuar dhe kreu i meduzës së krimit organizuar është Edi Rama dhe çdo deklarat që devion kësaj është absolutisht nuk e ndihmon luftën kundër krimit, por përkundrazi në një farë mënyre i jep, si thush, stre ati që është koka e meduzës. Arrest me burg caktoi gjykata e Vlorës për 39 vjeçarin Ferdinand Lanaj, i cili mbeti i plagosur në atentatin e së dielës në rrugën transballkanike në Vlorë. Masa ndaj tij u dha në kushtet e spitalit ku Lanaj vijon të kurohet prej ditës së atentatit, që dyshohet se u krye nga vrasës me pagesë. Në përfundim të hetimeve rezultoi se arma që u gjet në vëngjarje i përket Lanajt, i cili është arrestuar me akuzën e prodhimit dhe mbajtjet pa leje të armëve luftarake. 3 persona mbetën plagosur nga atentati mes cilëve djali i mitur i Lanajt, B. Lanaj, 8 vjeç, si dhe 50 vjeçare Dritan Bega. Kamerat e sigurisë të disa bizneseve përreth vendit të krimit kanë fiksuar të gjithë dinamikën e ngjarjes, ku një makinë tip BMW me xhama të zinj e ka pritur shënjestrën. Më pas 2 personat e maskuar qelluan me automatik ndaj makinës tip Benz, ku udhëtonte shënjestra atentatit të Ferdinand Lanaj. Ekspertiza e GPS-it të makinës me të cilën dyshohet se udhëtonte Denis Shtraza mbrëmjen e rrëmbimit dhe pas vrasjes së Gazmen Çollakut nuk i shërbeu procesit gjyqësor. Nga leximi që eksperti i bëri materialit të ardhur nga Gjermania, rezulton se nuk ka të dhëna të shumta për lëvizjet e makinës luksoze në territorin shqiptar. Prokuroria ndërkaq kërkoi të vijë në seancë eksperti gjerman. Ekspertiza e GPS-it të makinës me të cilën dyshohet se udhëtonte Denis Shtraza mbrëmjen e rrëmbimit dhe më pas vrasjes së Gazmen Çollakut, të cilën prokuroria e konsideronte si provë të fortë kundër të pandehurit, nuk i shërbeu as pak procesit. Eksperti i caktuar nga gjykata për të lexuar materialin tha në seancë gjyqësore se nga të dhënat që ka në dispozicion nuk mund të përcaktojë lëvizjet e automjetit para dhe pas ngjarjes së 6 janarit 2016. Nga leximi që eksperti i bëri materialit të ardhur me letërporosi nga Gjermania, rezulton se nuk ka të dhëna të shumta për të përcaktuar lëvizjet e makinës luksoze në territorin shqiptar, përveç 2 rasteve kur shfaqet në Vlorë dhe Fier. Ekspertët gjerman kanë konstatuar edhe lëvizje të mjetit në disa shtete europiane, fakte të cilat u bën prezente në gjykatë nga eksperti shqiptar. Përmes ekspertizës që vonoi muaj të tërë për të mbërritur, prokuroria pretendonte të rrëzonte alibin e të pandehurit Denis Shtraza, i cili këmbgul që natën e krimit ndodhej në Tiranë dhe nuk ka udhëtuar drejt Durrësit. Shtraza është i vetmi i akuzuar për rrëmbimin dhe torturimin me pasojë vrasjen e 40 vjeçari Çollaku. Për krimin akuzohej edhe Ervin Dalipaj, por çështja ndaj tij u pushua pas vdekjes, për shkak se ish oficeri i policisë u ekzekutua në një atentat mafios në prill të këtij viti. I pandehuri këmbgul se nuk ka lidhje me krimin dhe se me viktimën është njohur në burg dhe kishte marrëdhënie miqësore me të. Qeveria ka nisur të vërë në jetë reformën e paralajmëruar rregullore e cila lehtëson procedurat për qytetarët dhe biznesin. Në një konferencë për mediat, kryeministri i vendit Rama listoi dokumentat që nuk do të printohen më nga qytetarët, por do të mundsohen online nga zyrat e shtetit. Ndonse gazetarët insistuan për të bërë pyetje mbi aktualitetin politik, Rama tha se aktualiteti i vërtet është lehtësimi i procedurave për qytetarët, ndërsa çështjet e tjera janë dokra. Në sytë e Edi Ramës, veprimi i bandave të drogës dhe të inkriminuarve nuk është në krye të listës së shqetësimeve. Meraku i tij lidhet me lehtësimin e procedurave për qytetarët në sportelet e administratës shtetërore. Aktualiteti është ky dhe aktualitet tjetër nuk ka. Të tjerat janë dokrahini, siç thoshte Abd Gjergj Fishta. Me që media merret me gjëra më të rëndësishme, siç është për shembull zënia foltore të parlamentit e ka kush e ka. Vetëm brenda një muaji janë 24 dokumenta të cilat nuk do ju kërkohen më qytetarëve dhe bizneseve në zyrat e shtetit. Në këtë listë janë edhe një numër vërtetimesh dhe dokumentash që lëshohen nga drejtoritë e varësisë së Ministrisë së Financave. Certifikatat familjare, certifikatat personale,
janë në sistem dhe nga sistemi zyrat e shërbimeve të shtetit duhet i nxjerrin pa asnjë qindark në kohë reale. Pensionistët nuk kanë më asnjë arsye të bëjnë asnjë metër rrugë dhe të humbasin asnjë sekond në radhë për të marrë vërtetim pensioni. Karta e shëndetit, po njësoj. Konfirmimet për gjendjen aktive të mjetit, autorizimet për rifitimin e lejes drejtimit, vërtetimet për lejen e drejtimit. Ministri i Financave dhe Ekonomisë ka urdhëruar të gjitha institucionet e varësisë që të mos kërkojnë më dokumentat e mëposhme, certifikatën e regjistrimit në QKB, përfshirë dhe NIPT-in, e famshëm, ekstraktin historik të kompanisë, vërtetimin për pagimin e kontributeve nga subjekti, vërtetimin për përgjegjësitë tatimore, vërtetimin për regjistrin e investitorit, vërtetimin për pagim detyrimesh, vërtetimin për individ paregjistruar, vërtetim statusi aktiv, pasiv, përfshirë datën, vërtetim xhiro për 3 vitet e fundit. Por nëse qytetarët do të përballen përsëri me kërkesa për certifikata, ata duhet të raportojnë dhe nënpunësi përkatës do të marrë përsipër pasojat. Aktualisht janë mbi 1000 certifikata apo vërtetime që i kërkojnë qytetarëve dhe biznesit nga institucionet shtetërore. Qeveria thotë se përmes reformës rregullatore, numri i tyre do të përgjysmohet. Vetëm disa ditë pas nisjes së fazës së tretë të aksionit anti-informalitet, përfaqësuesit e investitorëve të huaj shprehin ankesa mbi kontrollet nga inspektorët tatimor. Ky problem është prezent nga bizneset amerikane që operojnë në Shqipëri, gjatë një takimi të zhvilluar me drejtorinë e tatimeve. Antarët e dhomës amerikane të tregtisë kërkojnë që vizitat e inspektorëve tatimor të jenë më të rralla. Alketa Uruçi, antarja e bordit të dhomës amerikane, tha se kontrollet marrin deri në 3 muaj kohë dhe në fund nuk gjen shkelje. Uruçi kërkoi më shumë profesionalizëm nga tatimorët. Shohim inspektor që vinë në kontroll dhe rinë 2 muaj, 3 muaj, duan të shohin çdo gjë, po nuk dinë çfarë të kontrollojnë. Domethënë vinë vërdall nëpër dokumenta, kapin mos përputhje sipas atyre, pastaj bëhet kemi gjetur një gjë, shkon ja shpjegon, ata kthehen prapë dhe thon po ishte në rregull, nuk paska mungesë rakordimi, po them ndërmjet të TVSH-s dhe bilancit etj. Me radhë, për të sqaruar keq kuptimet që mund të lindin nga mënyra se si bëhet kontrolli. Këto shqetësime bizneset e dhomës amerikane i bën të ditura gjatë një takimi me drejtoren e drejtorisë VIP në administratën tatimore. Përfaqësues të tatimeve thanë se kontrollet fiskale do të fokusohen në sektor të veçantë dhe se aksioni do të zgjasë 3 muaj. Nëse do të kaloj kjo fazë dhe nëse ju do të përmirësoni situatën tuaj në çdo aspekt, jeni të sigurt që vizitat do të jenë shumë herë më të pakta tek ju. Kontrollet do të shkojnë drejt minimizimit, drejt kontrolleve nga zyra dhe kontrollet në biznes do të jenë shumë të rralla. Do të jenë vetëm atëherë sepse do të funksionojë investigimi. Nga 1 tetori, qeveria ka nisur aksionin anti-informalitet. Nga të dhënat e deri tanishme në të gjithë vendin, janë kontrolluar në terren rreth 1400 subjekte, ku 2 nga problematikat e evidentuara janë mungesa e kuponit tatimor, si dhe xhiro mbi 5 milion lekë të rreth 400 bizneseve të vogla. Vetëm në 3 ditët e para të aksionit kundër informalitetit, grupet e inspektorëve tatimor kanë konstatuar se më shumë se gjysma e bizneseve të vogla të kontrolluara kanë deklaruar një xhiro ditore më të ulët se sa realizojnë në të vërtetë. Sipas Ministrisë Financave, kontrollet e tatimorëve do të vijojnë si nga zyrat, ashtu edhe në terren në të gjithë vendin. Aksioni i nisur kundër informalitetit pritet të ulëndjeshëm numrin e bizneseve të vogla që aktualisht janë të përjashtuara nga taksat. Të dhënat e para nga verifikimet e grupeve që kanë zbritur në terren tregojnë se më shumë se gjysma e bizneseve të deklaruara të vogla e kalojnë xhiron vjetore prej 5 milion lekësh dhe duhet të paguajnë TVSH-n e taksat të tjera. Sipas Dikasterit të Financave, në vetëm 3 ditë, numri i këtyre subjekteve është 373. Në terren janë verifikuar 1394 subjekte, ndërsa punonjës të tjerë të tatim taksave raportohet të kenë kontaktuar rreth 6500 biznese për të nxitur vetë korrigjimin. Para ditën e së mërkurës, inspektime pati në zonën e Tiranës së Re, mes 5 bizneseve të llojit dyqan dhe kafene,
një prej tyre u gjobit për mos lëshim të kuponit tatimor. 95 grupe si pas dikasterit të financave po verifikojnë si përmarrjet e paregjistruara në QKB dhe në organet tatimore. Kontrolli përfshin verifikim të përdorimit të pajisjeve fiskale dhe lëshimin e kuponit tatimor, verifikimin e deklarimit të punojësve në organet tatimore, si dhe verifikimin për dokumentimin me faturë tatimore të mallrave në subjekte të tjera. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve tha se vetëm 8 parti kanë paraqitur pranë këtij organi raportin për financimin e fushatës zgjedhore, duke lajmëruar masa administrative për 10 partitë e tjera. Mas me gjob 12 milion lek u morë edhe për Partinë Demokratike, po sot KQZ urdhëroi administratën të shqyrtoj kërkesat e prokurorisë për deputetët Aqif Rakipi e Gjetan Gjetani. Vetëm 8 nga 18 parti politike kanë dorëzuar brenda afatit 25 shtator të lënë nga KQZ raportin për deklarimin financiar të fushatës. Brenda muajit tetor pritet të bëhen publike deklarimet që pasqyrojnë të ardhurat e përfituara apo që partia politike ka patur në gjendje. Të gjitha shpenzimet e kryera në mënyrë të detajuar, bilanci i pasurive apo detyrimet që ka partia politike, nga caktimi datës së zgjedhjeve deri ditën e zgjedhjeve. Deri tani, nga 18 parti politike pjesëmarrëse në zgjedhje e 25 qershorit, pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve e kanë dorëzuar raportin financiar të fushatës zgjedhore vetëm 8 parti politike. Në zbatim të ligjit për partitë politike i ndryshuar, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të marrë masa administrative për partitë politike të cilat kanë shkelur ligjin. Sa kaq Partia Demokratike është gjobitur nga KQZ me 12 milion lek për mos respektimin e kriterit të barazisë gjinore në listat me kandidat për deputet në zgjedhjet e 25 qershorit. Të vendos sankcion administrativ subjektit zgjedhor Partia Demokratike në masën 12 milion lek, kundër këtij vendimi mund bëhet ankim kolegjin zgjedhor pranë gjykatës apelit Tiranë brenda 30 ditëve nga shpallja e tij. Në fund të mbledhjes, kryetari i KQZ-s Klemens Guri urdhëroi administratën të shqyrtojë me shpejtësi kërkesat e ardhura nga prokuroria për verifikimin e formularit të dekriminalizimit për 2 deputetët, Aqif Rakipi dhe Gjetan Gjetani. Administrata kanë ardhur 2 kërkesa nga prokuroria e përgjithshme, ju lutem duhet të nxitoni për të bërë verifikimet përkatëse. Në Selanik është mbajtur takimi i dytë ndërministror mes Greqisë, Shqipërisë, Bullgarisë dhe Maqedonisë. Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati e cilësoi një takim të rëndësishëm për thellimin më të lehtë marrëdhënieve të fqinjësisë mirë dhe bashkëpunimit, si dhe për përballlimin e sfidave aktuale të sigurisë. Ministri për Evropën dhe Punët e Jashtme Ditmir Bushati mori pjesë në takimin e dytë ndërministror mes Greqisë, Shqipërisë, Bullgarisë dhe Maqedonisë, i cili u mbajt në Selanik. Kreu i diplomacisë shqiptare u ndal në momentet e vështira që kanë kaluar vendet tona në fushën e sigurisë, luftës kundër trafiqeve të palishme dhe ekstremizmit të dhunshëm. Ai tha se nevojitet që bashkëpunimi rajonal të shtrihet në disa fusha, me impakt dhe në procesin e integrimit europian të dy vendeve. Në këtë moment të dytë jemi duke skicuar disa fusha ku mund shtrihet më tej bashkëpunimi ynë, një bashkëpunim i cili shpresojmë që do të ndihmojë edhe proceset e integrimit europian, sidomos për Shqipërinë dhe Maqedoninë. Në këtë takim u diskutua mbi implikime strategjike të situatës dhe sfidave aktuale të sigurisë në rajon, nevojën për të adresuar kushtet e reja politiko-ekonomike, si dhe çështjet të cilat lidhen me sektorin e energjisë. Ka projekte me rëndësi strategjike për sa i përket rrugëve të energjisë dhe kur dihet gjithashtu impakti që ka energjia jo thjesht në çështjet e sigurisë, në reduktimin e influencës të aktorëve tretë në rajonin ton, por edhe në krijimin e një perspektive dhe horizonti të qartë ekonomik për të gjitha vendet. Vlerësim monetar për mësuesi duke u rritur pagat dhe mbështetje për kualifikimin cilësor u premtoi Ministri i Arsimit arsimtarëve në ditën e tyre ndërkombëtare. Ndërkohë, akreditimin dobët të disa universiteteve cilësoi një mundësi për të ringritur edhe më shumë, ndërsa paralajmëroi edhe akreditim të kurrikulave në vijim. Mësuesit do të kenë rritje page deri në 40% gjatë 4 viteve në vijim dhe mbi 20.000 prej tyre do të kualifikohen për të performuar më mirë.
Këtë mbështetje për të gjithë mësuesit në ditën e tyre ndërkombëtare, Ministri e Arsimit edhe nga Gjimnazi Senan Tafaj në Tiranë, gjatë takimit që zhvilloi në ambientin e kësaj shkolle. Ne jemi angazhuar të rrisim deri në 40% pagën e tyre. Mësuesit duhen mbështetur. Në 100 ditët e para do të vijojmë me një proces kualifikimi të 20.000 mësuesve. Një proces kualifikimi që është hartuar ka nevojës së çdo mësuesi fal testimit nevojave që bëm. Do të mundsojmë nxjerrjen nga niveli dobët I rreth 2200 mësuesve në të gjithë Shqipërinë, ashtu sikurse do ndërtojmë një sistem të ri të kualifikimit. E pyetur për akreditimin në universitete, Nikola përgjigj se ky vlerësim është një mundësi për të ringritur dhe rritur performancën, ndërsa paralajmëroi akreditim dhe për programet e studimit në të gjithë universitetet publike dhe private. Vlerësimi I standardeve cilësisë në aspektin institucional është hera e parë në Shqipëri që ndodh për universitetet publike. Kurse cili duhet shikojë të vërtetën, arsyet se pse jemi në këtë apo atë nivel standardi për të ringritur dhe për të performuar më mirë konform gjithë standardeve. Për herë të parë, ne kemi institucionet arsimit lartë të akredituara ndërkombëtarisht në aspektin institucional. Procesi vijon sepse ne riorganizojmë inspektimin e dytë apo atë që ne e quajmë VKL2, verifikimi I kritereve ligjore të dyta, dhe më pas padyshim edhe procesin e akreditimit të programeve të studimit. Universiteti I Tiranës, nisur nga vlerësimi I ulët I Agjencisë Britanike, të njëjtë për këtë çështje ka mbledhur dhe Senatin e Universitetit për të diskutuar mbi raportin final. Qytetarët e Pukës, të cilët prej 5 vitesh furnizohen me ujë të pishëm pa ndërprerje, po përballen me një situatë të pazakontë për ta. Prej 2 ditësh mungon uji I pishëm. Pas 5 vitesh furnizim pa ndërprerje të ujit të pishëm, duket se tashmë qyteti I Pukës po përballet me mungesën e tezgjatur të ujit të pishëm. Banorët e qytetit të Pukës, por dhe lagjeve periferike, prej 2 ditësh vuajnë mungesën e ujit të pishëm, teksa ndërmarrja e ujësjellës kanalizimeve deri më tani nuk ka përcjell asnjë njoftim drejtuar qytetarëve lidhur me shkaqet që kanë sjellë ndërprerjen e ujit të pishëm. Situata ka sjellë dhe reagimin e qytetarëve, të cilët e konsiderojnë abuzive ndërprerjen e ujit të pishëm, teksa nuk dihen shkaqet e ndërprerjes për më shumë se 48 orë. Ka të 2 ditë që po vujmë shumë dhe nuk e di se si do përballohet. Po normale nuk është se në qytet ne s'kemi as vend ku ta mushim një vend tjetër. Kena dal palo sy pas an pazarit. Llogaritë. As s'kena ku marrim, as ku mushim. Bilion që kam njëri të lik. Me zotën shumë, po s'kam se me ba. Allah ba të shpia jeme, për 2 ditë nuk lane janë qasë shumë janë. Se janë shpa ujë. Ujë s'kene kërkon me marë, pusa me mush s'ka, janë, që me ba. Ajo çfarë duket absurde është heshtja e ujësjellësit, I cili sikur të mos mjaftojë me prishjen e një anshme të kontratës, nuk ka njoftuar ende qytetarët çfarë po ndodh me mungesën e tezgjatur të ujit. Kjo s'është normale, të paktën duhet bëhet një njoftim, që për atë ora e gjysë ora sa vjen, se ne jena në punë, gjithë qytetarët janë në punë, absolutisht jo. Se na hiç, knaqëm me punë. Njoftoni. Që s'desh me na njoftu të paktën 20 orë përpara. Që me marr masat e duhura me mush. Janë të gjanat. Munges e theksuar e kena të 3 ditë, edhe nuk merr mos as drejtori, as kryetari I bashkisë, as kërkush nuk merr mos zotni. Na merrem me mend s'kam as faqet e mia, se s'kena pas ujë. S'ndo gjë kur paguaj parë zotni, unë jep lekun do ujt atë me ma pron. Trak. Situata më problematike mbetet në shërbimin spitalor, institucionet arsimore dhe ato të shërbimeve, ku mungesa e ujit ka sjell një gjendje të rënduar higjieno-sanitare. Shënojmë përplasje gjatë protestës së banorëve të fshatit Lekaj kundër ndërtimit të landfillit në këtë zonë. Teksa administratori I njësisë vendore GOS tha se nuk ka një vendim për landfill, banorët një zëri kërkuan largimin e tij dhe paralajmëruan protesta të tjera kundër projektit pasi ndihen të rrezikuar. Ata pa që kanë ngelur në shtëpitë tona, plejt, nanat, motrat, se të rinjtë që kanë ikë, të paktën të jetojnë të pahelmuar këto që kanë ngel për të jetuar. Me këto thirrje kanë vijuar protestat e banorëve të fshatit Lekaj në Rogozhin kundër ndërtimit të landfillit në këtë zonë, të vendosur kundër projektit. Banorët thonë se landfilli që ishte parashikuar të ndërtohej në GOS ka ndryshuar vendodhjen për në Lekaj. Me 200 metra larg fshatit nuk bëhet kjo punë. Të gjithë venin e përshtatshëm, ama kanë afër rrugën edhe t'i hullim aty mes popullit. Kryetar të degëve të gjithë njësive, KPD-ja, PS-ja, LSI e tjerë, duhet që në moment
të heqen, të zëvendësohen me ato njerëz që do të jenë tamam për të mbështetur. Ç'është Lajmeve? Është kança i pashërueshëm i këtij vendi. Është tepër shumë i rrezikshëm dhe s'do ndërtohet këtu. Administratori i Njësisë Vendore të Gosës tha se nuk ka asnjë vendim për ndërtimin e një landfilli, por fjala e tij nuk është besuar as pak nga banorët, të cilët kërkuan të largohen nga protesta. Ju garantoj në emër të qeverisë shqiptare që këtu në Leke nuk do ketë në. Me 20 gusht është aprovu në Gosë Molle. Ti si e kërkuqi? Unë jam administrator. Ti si e kërkuqi? Ti si e kërkuqi fare? Jo, këtu s'më kristi nga Vit për lyret këtu dhe flasin, kokat nuk vinë, kryetari i bashkisë nuk vjen zjeroj. Në mbështetje të banorëve, kreu i Departamentit për Mjedisin në Partinë Demokratike, Jamar Bërmaltezi, tha se qeveria ka shkelur ligjin duke ndryshuar vendimin drejt një landfilli rajonal për 3 qarqe. Mund të bëhet një landfill kudo që të dëshiroj cili do zyrtar qeveritar, pa patur asnjë studim paraprak. Tu po flitet për një landfill që të mbledhi mbetjet e Lekajt, Gosës, Rogozhinës, Peqinit, Divjakës dhe më gjërë. Bëhet fjalë për një landfill që të përfshijë 3 qarqe bashkë. Banorët e fshatit Lekaj paralajmërojnë të tjera protesta deri në bllokim rrugësh për të mos lejuar ndërtimin e landfillit. Me shumë erudicion, me shumë Kolegji Universitar Luarasi është pjesë aktive e Komitetit Shkencor dhe Organizativ që do të organizojë për herë të parë konventën mbi menaxhimin e mbetjeve në gjendje të lëngët, të ngurtë dhe të gastë. Kjo është gjendja e mjerueshme e mbetjeve në disa qytete të Shqipërisë. Trajtimi dhe menaxhimi i mbetjeve vijojnë të jenë një nga çështjet më të diskutuara kur flasin për problemet e mjedisit. Për herë të parë, forca e veprimit të bashkohet me atë të mendjes dhe të shkencës për të vënë metrin e parë në kilometrin e parë të menaxhimit të integruar të mbetjeve urbane, të shkarkimeve të lëngëta dhe të lëshimeve në ajër, për të diskutuar lidhur me problemet e mbetjeve ambientalist, përfaqësues të Akademisë së Shkencave, si dhe përfaqësues të universiteteve publike dhe jo publike, ku merr pjesë aktivisht edhe Kolegji Universitar Luarasi, po kontribojnë konkretisht me studime dhe punë kërkimore për zgjidhje mjedisore afatgjata. Studime do të prezantohen në konventën mbi menaxhimin e mbetjeve në gjendje të lëngët, të ngurtë dhe të gastë. Shtefja e Departamentit Ekonomiksit në Kolegjin Universitar Luarasi, Ajli Tamani, e cila është edhe konsulente për mjedisin, thotë se stafi akademik do të japë kontribut real gjatë konventës, duke qenë pjesë e Komitetit Shkencor dhe Organizativ. Universiteti Luarasi është një nga organizatorët e kësaj konvente, të këtij aktiviteti, duke marrë pjesë në të dy komitetet organizativ dhe atij shkencor, duke vlerësuar tematikën dhe qasjen sociale që kanë ndaj tematika dhe problemeve të tilla. Luarasi do të jetë pjesë jo vetëm si organizator i këtij aktiviteti, por edhe me punime dhe do prezantohet në këtë konvent me punimet e veta, duke trajtuar tematikat nga ekspertë dhe pedagog të këtij universiteti, si në aspektin juridik të trajtimit të problemit, ashtu dhe në aspektin shkencor të një mirë menaxhimi më të mirë të kësaj problematike. Luarasi ishte institucioni mikpritës në aktivitetin e radhës ku Komiteti Organizativ dhe Shkencor ndau detyrat e punës për pjesëmarrësit në konvent. Organizatorët bëjnë me dije se gjenden pranë një qëllimi të madh, që kur ekspertët, profesorët të flasin, politika të dëgjoj dhe të përpiqet të kuptoj për të marrë masat e duhura. Konventa do të organizohet në datat 23 deri në 26 nëntor në Pallatin e Kongreseve. Kryebashkiaku Velia ishte sot i pranishëm në hapjen e thertores parë publike në Vaqar me qëllim tregtimin e mishit me standarde sigurie. Velia i kërkoi edhe nga operatorët privat të garantojnë standardet që ka vendosur bashkia, si edhe kërkoi bashkëpunimin e qytetarëve që të kërkojnë certifikatën e mishit. Produkte të certifikuara dhe me standarde është ky projekti i ri i Bashkisë së Tiranës dhe që merr rrudh me çeljen e thertores publike në zonën e Vaqarit, për të cilën do të kujdeset Agjencia për Mbrojtjen e Konsumatorit. Për kryebashkiakun Veliaj, kjo thertore do të vendos një standard të ri në garantimin e cilësisë dhe standardit ushqimor për banorët e kryeqytetit. Kjo punë nuk ka të bëjë me siguri ushqimore, s'ka të bëjë me siguri kombëtare. Gardo kohë ti mendojmë seriozisht këtë, edhe në përgjithësi të marrim jetën seriozisht. Nga mënyra se si kalojmë rrugën te çfarë fushën në stomak, kjo thertore vendos një standard, ashtu si në shumë fusha.
Ne kemi futur një operator publik, siç kemi futur për pastrimin edhe në iniciativa të tjera ku publiku po bën një punë më të mirë se sa privati, ashtu besoj dhe në këtë industri të konsumit dhe të përpunimit mishit, ne po fusim operatorin publik që është territoria e Agjencisë Mbrojtjes së Konsumatorit, SPARI për të ulur çmimet, së dyti për të rritur cilësinë. Velia i kërkoi prej operatorëve privat të garantojnë të njëjtat standarde dhe kushte higjienike, sikurse edhe thertoria publike e Bashkisë së Tiranës. Nëse ne do të kemi këtë bashkëpunim, edhe nga fermerët, që përdorin gjithmonë më shumë instrumenta publik të kontrollit edhe të shërbimit, por edhe nga qytetarët që kërkojnë të garanci në formë të certifikate, ne mund të kemi sot një Tiranë më të sigurt. Ndaj duhet bëjë një ftesë publike për gjithë ata që janë në këtë lloj industrie, në këtë lloj biznesi, të përdorin thertoren publike të bashkisë dhe gjithë ata që janë në sektorin privat, t'ju kërkojë siç u kërkojmë dhe operatorëve të tjerë në fusha të tjera, të mbajnë standardin e bashkisë. Veterineri i bashkisë do të jeti pranishëm në këtë thertore publike duke e garantuar përmes vulës standardet e mishit që del nga ky ambient. Lezhë përballet vazhdimisht me dëmtime të objekteve publike nga vandalët. Rasti më i fundit ishte në shëtitoren e Drinit, ku është grabitur rreth 360 metër kabull elektrik, ndaj dhe sipas drejtorit të shërbimeve të bashkisë së këtij qyteti, sistemi i kamerave në rrugët kryesore është i domosdoshëm. Të gjithë kablot toksor të rrjetit elektrik në shëtitoren e Drinit në Lezhë u grabitën, duke lënë errësirë totale parkun, por kjo nuk është hera e parë që grabitësit kanë në shënjestër objektet publike. Lezhë përballet vazhdimisht me akte të tilla vandale në rrugën e Kalas apo edhe në brendësi të lagjeve. Po na dëmtohen ndriçimi rrugor, janë mbledhur rreth 360 metra kabull në ndriçimin rrugor të shëtitores së Drinit. Kemi jashtë funksionit në ndriçimin rrugor të Kalas pasi janë mbledhur prej kohësh dhe investimin që ne bëjmë. Në pjesën ndërmuese të lagjeve të qytetit na vidhen kabulla, na digjen kazanat e mbeturinave, shkatrohen pa pikë përgjegjësie të gjitha pronat publike. Çdo investim i bashkisë nuk është për bashkinë dhe për administratën, është për komunitetin dhe të gjithë jemi bashkëpronar dhe bashkëpërdorues të këtyre vlerave. Prandaj, si pronën e shtëpisë, duhet të mbrojmë edhe pronën publike. E vetmi alternativë për të mos u përsëritur rastet, sipas Lushit mbetet vendosja e kamerave të sigurisë, por si pasojë mungesës së fondeve, projekti i bashkisë nuk është vënë në zbatim. Ne kemi një projekt, por për mungesë financash nuk mund të realizojmë dot. Duhet që rrugët e qytetit, sidomos rrugët kryesore të qytetit, të monitorohen me kamera në mënyrë që keqbërësit të jenë përballë verifikimit. Policia ende nuk ka arrestuar autorët e grabitjes së rreth 360 metër kabull elektrik që la shëtitoren pa energji elektrike. Një ditë pas transmetimit të lajmit në News24 të prerjeve në masivin pyjor të krabit në Puk, ka reaguar policia e shtetit. Automjete dhe forca policore ka nisur patrullimi në masivin pyjor për të evituar prerjet e paligjshme. Pas kronikës së transmetuar në News24, ku raportoi dëmtimi masiv i drurve në ekonominë pyjore të krabit në Puk, reagimi i policisë së shtetit ka qenë i menjëhershëm. Mësohet se nga sot, me urdhër të veçantë të shefit të komisariatit të policisë së Pukës, kryekomisar Pal Marku, masivi pyjor i krabit do të inspektohet pa ndërprerje nga automjete dhe patrulla policore, ndërsa patrullat të policisë së shtetit do të ketë edhe në hyrje daljet e masiveve të tjera pyjore në Pukë. Në ditën e parë të këtij aksioni, Blut e Pukës, të ndihmuar dhe nga shërbimi pyjor i Bashkisë së Pukës, kanë bërë të mundur identifikimin e zonave më me risk për të dëmtuar, ndërsa janë marrë në ruajtje drurët e prerë bërë gati për transport. Po ashtu, çdo automjet që lëviz në masivin pyjor të krabit, mësohet se nga sot do të jetë subjekt i kontrolleve të rrepta policore. Aktualisht, policia bën të ditur se një automjet që u gjen gjatë inspektimeve të pak ditëve më parë është bllokuar, ndërsa po mbahet në vëzhgim edhe një furgon i cili dyshohet se transporton nga zona e krabit në drejtim të fusharzit lëndrusore të Holl. Në masivin pyjor të krabit, dëmet e muajit të fundit janë kolosale, ndaj dhe masat për të shpëtuar atë çfarë ka mbetur erdhën në mënyrë të menjëhershme nga ana e policisë.
Aq shumë ulje në Gotek Elektroni sa tashmë është krijuar trafik ofertash në gjithë rrjetin e dyqaneve. Në datat 6, 7 dhe 8 tetor, kompania lider në tregtimin e elektroshtëpiakeve dhe produkteve elektronike ju ofron mundësinë të përfitoni nga uljet në çdo kategori deri në -57% për markat ekskluzive në Gotek. Trafik ofertash është slogani që Gotek ka zgjedhur për të reklamuar 3 ditët e super ofertave. Tashmë dihet se në Gotek çdia vetëm 3 ditë zjat, 6, 7 dhe 8 tetor, gjatë së cilave kompania lider në tregtimin e elektroshtëpiakeve dhe produkteve elektronike ju ofron mundësinë unike të përfitoni nga ulje drastike në çdo kategori, deri në -57%, për markat më të garantuara ndërkombëtare dhe ekskluzive në Gotek si Hotpoint Ariston, Indesit, Kandi, Elika, Ariston, Hyundai, Samsung, Sharp, Blaupunkt, TVS e të tjerë. Aq shumë ulje në Gotek Electronics sa tashmë ka krijuar një trafik tepër të madh ofertash në gjithë rrjetin tonë të dyqaneve. Këto 3 ditë mund të gjeni produkte tepër cilësore me çmime të leverdishme për tregun vendas. Gjithashtu transportin falas dhe 0% interes me financim. Këto 3 ditë ne ofrojmë 5 vjet garanci për të gjitha elektroshtëpiaket, të cilat janë të një cilësie tepër të lartë dhe me çmime të papërsëritshme në dyqanet tona në të gjithë vendin. Gjithashtu Gotek brenda vitit do mundsoj zgjerimin e rrjetit të dyqaneve të tij, duke mundsuar që të gjithë klientët kudo që ndodhen të përfitojnë nga këto produkte tepër cilësore dhe me çmime shumë të lira. Me thënë drejtën, unë jam klient e Gotekut dhe këtë radhë dëgjova dhe reklamat në televizion si dhe broshurat që na erdhën nëpër shtëpi dhe me thënë drejtën kishim bërë goxha ulje dhe uljet janë në 57% dhe jo pak. Dhe duke i krahasuar me cilësinë, unë them që unë mund të blej vetëm Gotek. Garancia sigurisht, sepse këtë radhë është risi, më duket për Gotekun, është 5 vjet garanci dhe këtë garanci nuk e gjen gjë kundi tjetër. Unë jam një klient e rregullt e kompanisë Gotek, arsyet janë të jetëgjatësisë produkteve edhe tek oferta që ofrojnë gjithmonë në traditorët që organizojnë. Me levërdim më duk tek oferta garancia 5 vjeçare që ofrojnë, plus çmime që nëpërmjet ofertës që ato ofrojnë, gjithmonë na kanë dalë reale ulje që kanë ofruar. Në të gjithë rrjetin e dyqaneve Gotek në Tiranë, Durrës, Korçë, Pogradec, Lezhë dhe Peshkopi, klientët mund të përfitojnë nga këto oferta drastike në të gjithë sektorët e Gotek Electronics në datat 6, 7 dhe 8 tetor. Novelisti britanik Kazuo Ishiguro është nderuar me çmimin Nobel për letërsim për vitin 2017. Shkrimtari me origjinë nga Japonia u vlerësua nga Akademia Suedeze si autori romaneve me fuqi të madhe emocionale, që ka zbuluar hendekun që qëndron pas iluzioneve tona të gabuara të lidhjes me botën. Në garën për çmimin Nobel këtë vit ishte edhe shkrimtari i njohur shqiptar Ismail Kadere. The Nobel Prize in Literature 2017 is awarded to the English writer Kazuo Ishiguro, who in novels of great Shkrimtari britanik Kazuo Ishiguro është nderuar me çmimin Nobel në letërsi për vitin 2017. Romancieri u vlerësua nga Akademia Suedeze si një shkrimtar i cili përmes romaneve të tij ka zbuluar hendekun që qëndron pas iluzioneve tona të gabuara të lidhjes me botën. Ishiguro ka shkruar 8 romane të cilat janë përkthyer në 40 gjuhë të ndryshme. Ajo që mbetet nga dita dhe Mos më lër janë 2 ndër romanet më të famshme të shkrimtarit, vepra në të cilat janë bazuar edhe filmat me të njëjtë tituj. Në një deklaratë për BBC pas marrjes së çmimit Nobel, Ishiguro tha se nuk është kontaktuar asnjëherë nga Komiteti i Nobelit dhe nuk ishte i sigurt nëse ajo çfarë kishte ndodhur ishte një mashtrim apo ishte e vërtet. Është një nder i mrekullueshëm, pasi kjo do të thotë që unë jam në gjurmët e autorëve më të mëdhenj që kanë jetuar. Është një vlerësim i jashtëzakonshëm, tha ai për BBC. Ishiguro tha se shpresonte që çmimi Nobel të jetë një forcë që bota të bëhet më e mirë. Bota është në një moment shumë të pasigurt dhe shpresoj që të gjitha çmimet Nobel të jenë një forcë për diçka pozitive në botë. Novelisti ka lindur në Nagasaki të Japonisë në 1954 dhe u transferua në Mbretërinë e Bashkuar në moshën 6 vjeçare. Ishiguro, një nga autorët më të njohur bashkëkohor të letërsisë angleze, është nominuar 4 herë për Man Booker Award dhe fitoi çmimin në 1989 për romanin e tij
ajo që mbetet nga dita. Në vitin 2008, The Times e rënditi shiguron të 32-tin në listën e 50 shkrimtarëve më të mëdhej britanik, që nga viti 1945. Në listën e kandidatëve për çmimin Nobel për letërsinë, këtë vit ishte edhe shkrimtari i njohur shqiptar Ismail Kadare. Vinë në Shqip 2 libra të autores greke Alkizej të rrëfyera plot humor dhe që mbajnë lexuesit mbërthyer pas historisë. Librat e Zejt thyen pengesat mes librave për adoleshent dhe atyre për fëmijë, por që i lexojnë edhe të rriturit. 2 libra plot humor dhe ngjarje të ditëve të sotme nga një personalitet i letrave greke, Alkizej, vinë në Shqip dhe promovohen pikërisht në ditën ndërkombëtare të përkthimit. Librat e Zejt janë përkthyer në shumë gjuhë, ndërsa 2 botimet që vinë në Shqip, Çadra e Purpur dhe Konstantina, janë 2 libra që do t'i mbajnë lexuesit të lidhur pas historisë së rrëfyer. Πολύ χαρούμενη που είμαι στα Τύρανα, γιατί unë jam shumë e lumtur që ndodhem sot në Tiranë, pasi është hera e parë. Gëzohem shumë që librat e letërsisë greke përkthehen në Shqip, sepse kështu ju do të keni mundësinë të na njihni më mirë, por mendoj që dhe kundërta përkthimi i librave nga letërsia shqiptare në greqisht do të ishte shumë mirë. E pranishme në promovimin e 2 librave të autores greke ishte edhe Ministre e Kulturës Mirela Kumbaro. Dhe ishte rasti që Alkizej ta komplimentonte duke u shprehur. Ministra Kulture që lexojnë janë vërtet pak. Kam ardhur si një përkthyesi, si një lexuese dhe në fakt me kuriozitetin shumë të madh për të lexuar njërin prej librave, se të dyja për njëherë nuk i lexoj dot, por përgjithsisht detyra si ministër më bën që të rris kapicën e librave të cilat presin ditën kur të mbaroj këtë detyrë përkohshme dhe t'i kthehem profesionit të përjetshëm atij të lexuesit. Alkizej ka aftësinë të vëzhgojë dhe të përshkruajë gjithçka përreth, me stilin e saj dhe gjuhën e mistershme. Të shkruar për fëmijë, librat e Zejt thyen pengesat mes librave për adoleshentë dhe atyre për fëmijë, por që i lexojnë edhe të rriturit. Librat e saj i lexojnë të gjithë. Zonja dhe zotrin, ndoqet edicionin qendror informativ në News 24. Për më tepër ju mund të klikoni në balkanweb.com për të marrë informacion më të hollësishëm, mund të shfletoni online gazetën shqiptare, të dëgjoni radion shqiptare, mund të ndiqni edhe në live streame në YouTube. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, mirupafshim. Miru takofshim bashkë.